Pop, d'accord. Tani janë për ty, ma poç, janë për ty, për t'ja dhe mi për shnet. Tani janë të për shnet ty, shifë sa shumë dojnë më jetë. E që? Janë lëllë tani të. Shifë. Për më edhe? Ja, se janë lëllë për këtë, ja. Asë për mu. Për ty janë lëllë, ma poç, për ty. Ty t'ash për del profili, se mdoli pa dashi, pa hajtë. Sko gjo. Ja, va. A dhe mi boj për shnet e ti, dhe me e qënë e tingull ty në? Ha, jepin, që e një. Që e përshneti më pëtës, për pëtëse? Anë gjumë, nuk e ka ditë që, nuk e ka ditë që dojë live në gjashtë. E brenda, e pëtës, a ke ditë që dojë live në gjashtë? Po të përëllë në gëllëti. Ja, të shqie prej Kjara, zakonisht Kjanë kërë prej Kjara. Këtu jena pra familja Ejli, Babi, Ejli dhe Kjara. Babi dhe Kjara. O zëti mbalë. Kujtja mërë të mendje që kjera Tito mund t'njep të të ndër gjonë bukër bashkë me ju që s'keni hek dorë prej nesh e na keni mështet juri t'i mali zët i farendari ton që në kanë mështet e lata që në kanë fy se me dhamaj se duhen e lata ti ndërkohën në të moment dhe t'i gjosh sa të duhet të esportin pjesë të duhet zët ju bëzuf tonëve në familje tuja me me një këzim tjelë, nuk e ti ka fillu në formë arrina që është të kërë lirë. Në kjo me, dhe gjotë e? E tosh, të anë për teje, nuk po që. Kja është zotë e rrujtë, dhe me thonë, nuk e di. E kena da punët, dhe jeman që i dhe maj. Kja rënë dhe bëjë ndërhyrje, kështu. Dhe... Kja si të fara, si më kjo bakë agë gëtë për ire. Dhe ja për pion. Se kja rënë nuk, kja rënë ka kryjtë t'yrën edhe ka ba ma shumë se ç'duhet bile. Semra vogë. Ka pas shtatë zanin, ja t'loqë, e ka pas me probleme, si ta. Dhe si përsoj për këtë djallit, ka se kam gjaku në rëdjem dhe po, edhe i vajzë tjetër zë ishte keqë. Dhe i vajzë. Ja ka gjaku, më gjaj mu. Si ca t'in sa se di. Si të t'ishte i djallë që i në gjaku. Asë t'i dhe rëndë stonën. Po ju, që dy jetë të mija janë një, ja, krahu i djatë, krahu i majtë, ja, ju rritë zotit tanëve, se s'pajlodhi mama, kjarë, se kishime, të shmerë, dhe shmiste të dyshke të zërë, në mëri, Luna, se, ka përqy, kjo është kremë në gjithmonë, më Luna Mari, se, është shëmëria, zohë e bekume, si i thonë e na, është gjyshja kjo është Maria. Po është edhe gjyshja e me Maria. Është rasi. Edhe Zoti ka dashë që me nga beku në këtë vajtë. Thojnë kur vjenë fëmija, vjenë e marë. Qëta zemë të rësotu? Shumë qëta zemë të rësotu? Qëta ti vitit? Këtë do jetë viti më i bukur joni. I hemi e kjo është. Edhe i peku qesh! Jemi këtë pashtë të mitit. O zëtë, ju bekonë zëtë e nuk u ditë tjilë. Kaqë, të shi kjara ka momentin e frumëzimit, është fillën e më këtë qëtën poezi, mua dhe lunës, këto dhe të tjera, me vitësën në lashë. E vitë? Pashim. Në e vitë gjendit? Pashim kemi edhe nga kja po qukja u këllë, pashim a po po se iken. E vitë? E? Bravo.